Në cilat rase prindrit duhet të shqetësohen në qovë se eventualisht vrej një simptom të tek fëmiu i vet? Kur është ai momenti kur ata duhet lajmërohen te mjeku? Po, nëse fëmiu ju i ka temperatur, edhe kol, kuptohet në këtë moment që po e përjetojmë këtë pandemi, se cilit prind i shkon mendja dhe frigohet. Mirë po, keni parasysh se akoma jo në qarkullim virusit sezonal, dhe mbajnë një fëmijë në shtëpi, mos ngarantni te mjekur në ordinanca dhe spitale ku mund të merrni virusin edhe nëse nuk e keni, meqense është vendi ku të gjithë shkojnë. Po, menaxhojeni temperaturën e fëmijut me antipiretik, zbutjani kollën me inhalim, me konsumim të shtuar të ujit dhe çajnave natyral me vitamin C dhe ofrojni regjim shtratit nëse ndin fëmija lodhje. Nësë qoftë se temperatura vjen duke u rallu, më pak se njëherë në 24 orë, është shenjë mirë dhe me thanë fëmija po e kalon dhe gradualisht i kthehet aktiviteteve normale. Mirë po, në rastet kur gjendja përkeqësohet, kolli persiston më gjatë, temperatura nuk bie, fillon të shfaqet shenja të dispnesë apo vështërsisë në frymarrje, atëherë patjetër kontaktoni mjekun njëherë me telefon, mundet edhe me video dhe me Viber, në mënyrë që së bashku me mjekun të vendosni nëse duhet fëmija të vizitohet në ordinancë apo t'i bën analizat laboratorike dhe të shihet më tutje.